Allahu na ka krijuar dhe na ka dhënë jetë. Ai ka krijuar botën ku jetojmë, qiellin, tokën, hënën, diellin, yjet, ret, shiun, borën, bletët, milingonat dhe mijëra gjërat e tjera, na bëjnë ne që të futemi thellë në mendime. Allahu na ka dhënë ajrin që të mund të jetojmë, ujin që të mund të përfitojmë nga të mirat e tij, dhe gjithashtu ka krijuar mirësi të panumërta për të përballuar nevojat tona të ndryshme. Një besimtar i vërtet ka cilësi dhe virtytet e larta, çka i sjellin dobia ti dhe shoqëris në të cilën jeton. Besimi është gjë shumë e rëndësishme e njeriu në këtë dynja. Që një besimtar ta quaj besimin e ti të plot, brënda këti në besim duhet ketë disa element shumë të rëndësishme, të cilat janë durimi dhe falenderimi. Në lidhje me këto, durimi dhe falenderimin, profeti a.s. na ka thënë, e çuditshme është pjesa e besimtarit. Në momentin që atit i bie një gëzim, ai e falendron Allahun dhe kjo është veçanërisht për besimtarin. Dhe në momentin që atit i bie një fatkeqësi, ai përsëri e falendron Zotin dhe bën sabër në të dhe duron. Dhe përsëri kjo është çështja e besimtarit. Dietarët e botës islame në lidhje me këtë hadith janë shprehur se durimi dhe falënderimi janë dy cilësitë më të pandashme të besimtarit që duhet i ketë për të arritur sa më shumë suksesin e kësaj bote dhe të botës tjetër. Që do të thot, besimtari duhet të ketë një moral shumë të mirë, duhet të ketë një edukat shumë të mirë, duhet të ketë një sjellje shumë të mirë. Që ti ketë gjitha këto të përfshira, falënderimi dhe durimi e plotësojnë këtë besim. Në momentin që njeriu arrin të falenderoj Zotin në gjitha mirësitë e tij dhe arrin të bëj sabër në gjitha sprovat e tij, ai arrin të jetë një njeri akoma më mirë në këtë botë. Dhe qëllimi i kësaj bote është pjesa e hamshimit të botës tjetër. Për këtë arsye, një njeri i mirë, një besimtar i mirë, duhet i plotësoj të dyja këto, durimin dhe falenderimin. Islami, një prej parimeve më madhore që ka, është njeriu i mirë. Islami na urdhëron për të mirë dhe madje na e obligon që të bëjmë mirë. Dikush ka pyetur dikënd se ku është mëshira e Zotit. Atëherë ju përgjigj, mëshira e Zotit është tek njerëzit e mirë. Kërkoj atë tek punë mirët. Muslimani, besimtari, çdo punë të tij duhet ta bëjë në formë më të mirë dhe në këtë formë ai shpërndan mirësi rreth vetes dhe rreth të tjerëve. Ai shfaq pozitivitet, shfaq cilëtërsi tek të tjerët dhe mbi të gjitha shfaq pozitivitetin që duhet ta karakterizojë çdo musliman. Por mbi të gjitha shfaq paqen, që për muslimanin kjo gjë është shumë e rëndësishme, sepse e tillë është feja jonë që Islami do të thotë paqe dhe ne të jemi të paqet me veten dhe me të tjerët. Vendin që na ka krijuar Zoti i Lartmadhëruar dhe në shoqëritë e ndryshme të cilat na i ka bërë të lloj-llojshme Zoti i Lartmadhëruar, pa dyshim që bën dallimin ai i cili është më i rregullt me moralin e tij, me profesionin e tij, me gjuhën e tij, me veprën e tij dhe me adhurimin e tij. Për sa i përket një besimtari të mirë, këtë na e ka mësuar mësuesi i njerëzimit, i dërguar i fundit, të cilin e ka edukuar vetë Zoti i Madhërisëm, na ka thënë në një prej thënieve të tij se shembulli i një besimtari është si shembulli i një pemë që nuk i thahen gjethet e saj. Një prej arsyeve që profeti e cilëson dhe e krahason një besimtar me një pemë është se frutat e këtij besimtari, të cilat janë virtytet e tij, vlerat e tij, kontributi i tij në shoqëri, këto fruta ti shijojnë edhe njerëzit që janë rreth tij, edhe shoqëria që në të cilën ai jeton. Morali është një nga gjërat më të rëndësishme që profeti alayhis salam i ka shprehur njerëzimit. Një njeri i mirë që do thotë të ketë një moral të mirë. Çfarë është një moral i mirë? Një moral i mirë do thotë që nga dora jote, nga shpreha jote, nga fjalët e tua, nga mendja dhe nga zemra jote, të tjerët mos të kenë keq, por gjithmonë të shikojnë me pjesën më të mirë të zemrës tënde. Që do të thotë një moral i mirë do të thotë një njeri i mirë, që të jesh një njeri i mirë është që ti lufton në këtë botë me vetveten tënde dhe me pjesën tjetër të botës jashtme. Çfarë është realitet të jesh një njeri i mirë? Një njeri i mirë është përveç pjesës së durimit dhe falënderimit, duhet të ketë pjesën e të posedoj edhe pjesën e moralit, edhe sjelljes, edhe edukatës njerëzore dhe asaj fetare patjetër, se pjesa fetare është pjesa që ne na karakterizon më shumë si besimtar. Në momentin që njeriu arrin të ndryshoj vetveten, ta karakterizoj vetveten në pjesën më të mirë në moralin e tij, atëherë ai ka fituar luftën me vetveten e vet. Dhe lufta që fitohet me veten tënde është qëllimi final për të fituar botën tjetër. Ndërsa në një thënie tjetër ai na tregon se më i miri për ju është ai që është më i miri për familjet e veta. Pra, nëse ne jemi të mirë me familjet tona, kjo tregon edhe nivelin e fetarizmit ton. Sa më të mirë të jemi me familjen ton, aq më të mirë do të jemi me besimin ton.
po ashtu na tregon në një thënie tjetër se muslimani i mirë është ai nga dora dhe gjua e të cilit janë të sigurt njerëzit e tjerë. Pra, roli i një muslimani në shoqëri është gjithmonë kontribues dhe asnjëherë dëmtues. Besimtari në jetën e tij të përditshme përballet me shumë sprova. Dhe në mënyrë që ai të i bëjë ballë këtyre sprovave, duhet të ushqehet nga besimi i tij. Duhet të ushqehet nga Kurani famlar, nga Suneti Profetit alayhis salam dhe ato shëmbulltyra të bukura që gjen aty, të shembujt bukur që gjen aty, i reflekton pastaj në jetën e tij të përditshme. Pjesa më e rëndësishme që ka besimtari është marrëdhënia e tij me Zotin, e cila shikohet apo duhet të shikohet tek pjesa e faljes së peskove, duke qenë se jemi në muajin e Ramazanit, në pjesën e agjërimit të Ramazanit dhe detyrimet e tjera që ka karshi Zotit. Por besimtari e din që jo çdo gjë mbaron me këtu, në qoftë se ai i kryen më së miri detyrat ndaj Zotit, nuk do thotë që i mbaroi detyrat me këtë pjesë. Ajo që është e rëndësishme që duhet vazhdoj, është edhe sjellja ndaj njerëzve, sepse ai ka detyrim edhe ndaj njerëzve, duke filluar nga familjarët e tij, të afërmit e tij, komshit e tij dhe të gjithë njerëzit sa ai mundet të ketë kontakt me ta. Arsyeja që ne kemi ardhur në këtë botë është të besojmë. Po çfarë të besojmë? E rëndësishme është të besojmë Zotin një. Është një nga pikat më kryesore që ne Zoti na ka urdhëruar dhe profeti alayhis salam na ka zbritur dhe na ka mësuar në pjesët e fetare në fillimet e jetës fetare. Që do të thotë të besosh është që ti të jesh njëri më i mirë. Përveç besimit në Zot, që është më kryesorja që ty të bën të ndryshosh dhe të jesh ndryshe nga të tjerët, të besosh se edhe ti do bësh një ditë njëri më i mirë dhe të sillesh më mirë me të tjerët. Që të kemi një shoqëri më të mirë, duhet të jemi ne të parë që të jemi njerëz më të mirë, pastaj të kërkojmë nga shoqëria që të jenë më të mirë. Është si puna saj që të rrisësh fëmijë të shëndetshëm, do të kesh një shoqëri më të shëndetshme. Ti në radhë të parë duhet të jesh më i shëndetshëm për veten e vet që të kërkosh një shoqëri më të shëndetshme. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, e krahason besimtarin me bletën dhe e fton atë që të marrë shembull prej saj. Çfarë ka të veçantë ky insekt? Dhe çfarë mund t'i mësoj njeriu të rreth besimit të tij? Bleta është njëra nga insektet e cila përmendet në Kur'anin famlart. Dhe normalisht çdo gjë që përmendet në Kur'anin famlart ka një urtësi, ka një arsye që Zoti Xhelashanu e ka zgjedhur, e ka përzgjedhur dhe jep si shembull në ta. Profeti ynë i dashur sallallahu alaihi wasallam në një hadith të tij thoshte: "Shembulli i besimtarit të vërtetë është si shembulli i bletës. Ajo nuk ha përveç se të mirën, nuk je përveç se të mirën, ajo edhe kur ulet, nuk dëmton dhe as nuk thyen." Kështu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam se si duhet jetë besimtari në krahasim me bletën. Bleta përmendet për pjesën e të ushqyerit, se si ajo ushqehet. Ajo shkon lule me lule, dhe merr nga nektari më i mirë, më i pastër, nga lulet më të freskëta, për të prodhuar pastaj mjaltin i cili është ilaç, është shërim dhe ka dobi mjaft të mëdhaja për njerëzit dhe çdo kush që e konsumon ata. Kjo reflektohet edhe tek besimtari. Te profeti alayhis salam, pra e jep si shembull edhe për besimtarin kur e krahason shembullin e tij me shembullin e bletës. Besimtari është ai i cili kujdeset dhe duhet të kujdeset për mënyrën se si ushqehet. Ai duhet të ushqehet me halal, duhet ta kërkoj halalin, sado i vështirë, sado i largët të jetë, apo sado vështirësi të ketë për të ushqyer, apo pjesë të cilat atë e tundojnë, por ai përsëri ushqehet me halal. Dhe kjo është sfidë e përditshme që ka besimtari. Sfida për të ushqyer me halal dhe për të ushqyer familjen me halal është ajo e cila ndikon më së shumti edhe në pjesën shpirtërore që ka besimtari, në jetën shpirtërore të tij. Po çfarë të veçantë ka bleta dhe çfarë e bashkon bletën me një besimtar të vërtetë? Nga gjërat të cilat të bën përshtypje tek bleta është udhëheqja. Pra bleta nuk mundet që të jetojë në një shoqëri të saj nëse nuk ka një udhëheqje të mirë. Bleta, nëse do e shohim në mëngjes, do na duket sikur ikim e çorientuar. Por bleta është ajo e cila ka një organizim të mirëfillt.
Ashtu si që ka dashur dhe vetë profeti alejhiselam, me shembullin e ti që besimtari në çdo aspekt të jetës së ti të jetë i organizuar. Në një hadith të profetit alejhiselam, thuhet, si t'ja pranoj Allahu Gjeleshanu lutjen një personi i cili ushqimi i ti është në haram, veshja e ti është në haram, pavarësisht se ai ngren duart thotë o Zot, o Zot. Kjo është edhe shembulli pastaj kur kthehemi tek bleta e cila ushqet me ushqimet më të pastra dhe prodhon atë që është më e mira. Dhe besimtari ushqet në halal, konsumon gjërat në halal, i fiton në halal dhe normalisht kjo ndikon pastaj në performancën e tij në adhurimet, po ashtu edhe në rritjen në edukimin e fëmijëve të tij, të cilët ushqehen ata ushqime të pastra halal dhe gjithë shoqëria fillon dhe përmirësohet. Bleta, nëse do e shohim se si shkon tek ushqimi dhe për të marrë atë riskun e Zotit të vetë, do e shohim për të çuditur, është për arsye sepse ajo kur shkon tek risku, nuk e dëmton riskun e tjetrit, por se ajo e shton atë riskun akoma dhe më shumë në nektarit të cilin ajo shkon dhe merë. Prandaj, quhet pjalmimi mi mirë, quhet pjalmimi i bletës. Kështu duhet jetë edhe besimtari i vërtet, që atë të cilën ai ka përgjësi e ben më mirë dhe shoqërisë jep më shumë se sa i merë. Bleta, kur kthehet bleta, atë risk të cilën e ka marë, pa dyshim që e ndan me atë shoqërinë e vetë, pra me bletët e tjera. Prandaj edhe besimtari përveç se lodhet dhe mundohet dhe përveç se i jep shoqërisë, ai pa dyshim që di që atë riskun e vetë, djersën e vetë, di ta shpenzoj dhe për familjen e vetë. Bleta rrezikon ekzistencën e saj në disa raste, nga raste të cilat bën vërtet çudi që vërtet edhe besimtari në njërë ose edhe vetë njeriu e rrezikon atë ekzistencën e vetë. Nëse do shohim një bletar kur i shikon bletët dhe nëse aty ka më shumë bletë për tace se sa bletë punëtore, atëherën vërtet bleta ne mundet të themi që vën në diskutim ekzistencën e saj. Prandaj edhe një shoqëri ku ka më shumë për tacer se sa punëtor, pa dyshim dhe ajo shoqëri rrezikohet, eliminohet. Prandaj edhe profeti alejhiselam, pa dyshim që është kujdesur me këtë dhe vetë Zoti i lartëmadhëruar, kur ka thënë për bletën dhe ka përdorur në atë gjinin femërore, për arsye sepse tek bletat, gjinia femërore është ajo e cila është më punëtorja dhe është ajo e cila vazhdon dhe ruan ekzistencën e vetë dhe krijon edhe atë ilaçin për njeriu. Bleta punon në bashkësi, pra bleta nuk konceptohet as edhe njërë të mos punojnë në bashkësi. Bleta gjithmonë i ndan detyrat në bashkësi. Prandaj thuhet që edhe menaxherët më të mirë e kanë studiuar se si menaxhon dhe se si i ndan detyrat bleta në mënyrë që ajo kompania e tyre të jetë e suksesshme. Bleta, nëse do e shohim se sa e mirë dhe sa e mbar është një bletari që kur e hap e dallon se sa e suksesshme dhe sa e bereqetshme është një koshere blete që në atë e cila quhet pastërti. Pra që kur dallon pastërtinë në bletë, atëherë ai e kupton që është një bletë e bereqetshme, ashtu siç ndodh edhe me besimtarin, siç ka thënë dhe vetë profeti sallallahu alaihi wasallam, që pastërtia është gjysma e besimit. Si përfundim, një besimtar i mirë që t'i ngjasoj bletës duhet të jetë i mirë në fjalën e vet, i mirë në veprën e vet, i mirë në profesionin e tij, i mirë në adhurimin e ti, i mirë në ecjen e ti, pra në çdo vend në të cilën duhet të ecë besimtari, pa dyshim që duhet të jetë i mirë, ashtu siç ka dashur profeti alejhiselam. Nëse njeriu do t'i vlerësonte gjërat në këtë formë, shumë gjëra do të zgjidheshin lehtësisht. Në fakt, ai do të karakterizohej edhe nga maturia në çdo veprim që do të ndërmerrte. Nëse njeriu do të arritë të kontrollojë emocionet e tij rreth situatave të ndryshme në jetë,
atëherë reagimi i tij do të jetë i matur dhe më pranë të vërtetës.